Deputetët mezi u grumbulluan më pas para se të fillojnë të debatojnë kërkuan dy pauza. Seanca parlamentare në të cilën një prej pikave të rëndit të ditës është rishikimi i buxhetit për vitin 2016, filloi 3 orë gjysmë më vonë. Deputetëve kishin nevojë për koordinim me plotësuesve. Fillimisht kërkuan pauzë për rëndin e ditës. Pas ju morën vesh për rëndin e ditës si pikë e parë për debat u caktuar rishikimi, por pas fjalimit hyrës të ministrit të financave Kiril Minovskit, pasoi edhe një pauz. Me këto ndryshime gjegjësishme, sigurimin e mjeteve shtesë bëhet edhe revitimi deficitit buxhetor prej 4% nga PBV-ja. Mjetet shtesë të dedikuara për riparimin e dëmeve pjesërisht sigurohen me kursime në pozicionet të caktuara të shfrytëzuesve buxhetor, ndërsa pjesërisht me rritjen e deficitit buxhetor, deklaroi ministri i financave Kiril Minovski. Tashmë dy javë deputetët po debatojnë për rishikimin e buxhetit me të cilin duhet të sigurohen mjetet për dëm shpërblimin e familjeve në rajonet e vërshuara. LSDM-ja është kundër rishikimit të ri pasi sipas tyre në buxhet ka mjetet të mjaftueshme të cilat mund ta mbulojnë dëm shpërblimin pa uritur deficiti. Nga partia në pushtet konfirmojnë se qëndrimet e LSDM-s janë marketing parazgjedhor. Nga BD-ja kërkuan që sa më shpejt të votohet rishikimi, por në PDSH vlerësojnë se ky buxhet është anti-shqiptar.